Konflikti në Partinë Demokratike e ka lodhur aleatët opozitar, të cilët vendosin të hedhin një hap përpara në procesin e zgjedhjes së presidentit, duke propozuar një formulë gjithëpërfshirëse për negociatat. E para opozita ka detyrimin për të ofruar një proces konsensual. Për këtë ka të nevojshme pavarësisht se përfaqësohet në grupe parlamentare të ndryshme, të negociojë si një trup e vetme. Por personi vetëm që sipas procesit duhet të përfaqësojë Partinë Demokratike në tryezën e dialogut nuk u duk aq i qartë. Do të jetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i cili do të mbajë qendrimin e vet për gjithçka mbi procesin, mbi produktin, mbi kriteret edhe mbi gjithçka tjetër. Socialistët, të cilët i kanë mbyllur derën Sali Berishën, lënë një shteg hapur vetëm për grupet parlamentare që njihen nga kuvendi. Ndërkohë që besoj dhe shpresoj që me tre kryetarët e grupeve të opozitës do të akordsojmë ditën e nesërme kalendarin, ne kemi propozuar që data 29 prill të jetë data e mundshme e mbledhjes së konferencës së kryetarëve, siç jemi drejtuar kryetarës kufondit. Dhe nëse do të llogarisim më pak se 7 ditë, i bie që deri në fund të muajit maj ne të kemi arritur të ezaurojmë të gjithë procesin. Pas ftesës për takim në rresht njëri pas tjetrit, socialistët shkruan mbi një zarf tre propozimet e tyre për presidentin e ri. Qershi ambitor të procesit socialist ishte Ornaldo Rakipi. Edhe pse Tauland Balla siguroi se Partia Socialiste nuk mban standarde të dyfishta për non grata, Orlandi, i biri i Aqif Rakipit, që u fut në listën e zezë të amerikanëve, depozitoi tre propozimet e tij për kreun e shtetit.